kallëzusit, pra si njëri që e kam çu një pjesë të asaj dosje në SPAK. Por me sa duket, kërkon punë. Pjarë, në trojmë argument, po vazhdoj sërish me ty, Endri, do nuk e kam parë një qëndrimin tënë. Cili është qëndrimi jytë për ishullin e Sazanit, për projektin e... Se ke parë? Okej, po nuk të thotë që s'kam pasë qëndrimi. Po, do, ndjesë që nuk... Pa problem. Jo, është... Do më thënë, në cilësin e gazetarit, do më thënë, duhet më këshëndimuar ta përqonë dhe falenderoj për mundësin. Po. Atere, unë jam kundër për disa arsye aty. E para, sepse ajo që pëndodhë këtu, është sa herë që ne marim vesh lajme tila, i marim vesh nga im në gjutë huaj. Sepse zbulohet afera diku, edhe ne kuptëm që kjo po jepi pjesë të Shqipërisë. Përse po e jep? Tani, unë mendoj që jo për mirë, se po të ishte për mirë, nuk do të mbaje dot e Tiranën. Do kishte bërë nga ato videot me 3D, do ishte ditë e natë. Në thonë, unë kur shof njëri që ikën me vrap, mendoj që ka vjedhë në i gjë. Pra, kur një kur shof njëri që e kanë qef këtë dhe ne e marim vesh, se plas skandali nga me një artikull investigativ të New York Timesit me 3 autor, kjo më bënd të dyshoj që këtu vetëm gjëtë mirës për bëhet. E para, e dyta, ne kemi parë, pra mungesa transparentës tuna lë të dyshojnë, sepse ne kemi parë që emri duket emri madh, pra duket që po vjen këtu një kompani ndërkombëtare, në fund fare është Çeti, Zamiri, Ulsi, Tjetri, pra 3-4 oligark që i marrin gjitha punën këtu. Ama na shitet sigurisht që gjë e madhe, por janë po të njerëz. Dhe treta, se janë punë kësaj, është nuk arrit ta kuptoj. Por këta janë biznesmen. Çfarë nga këta me marr toka publike? Pse nuk investojnë këta nëpër toka private? Do të thënë, çfarë biznesmen janë këta që po dëshojnë të gjithë investojnë vetëm në toka publike? Pse Sazani është pronë publike? Po pse nuk investojnë në pronë private aty? Pse do shkrit marrë dhe zbërnet? Fiton më shumë duke marrë. Sepse atë tokën publike është pas zot ajo. Se ne kemi zgjedhur njëri që të na ruaj, që ka mendim na i vjet. Dhe bëhen me këta, edhe fillojnë na vjedhin bashkë. Kështu që edhe kjo më bën të kuptoj që këtu s'kemi të bëjmë një investim apo një qëllim pozitiv, o kemi të bëjmë një mënyrë korruptive, si kurse me gjithë skemat e tjera. Qa më shqetson më shumë këtu, është kush është përfshirë atje. Përveç faktit që kompania Jared Kushner akuzohet se ka milion dolarë që i merr nga Arabia Saudite, përveç faktit se është përfshirë, pak të në artikull e New York Times, e përmëndët e emri dikujt, si Grenelli, që e kanë përzën, ka qenë ambasadorëm në Gjermani, e kanë përzën, që vjen nga shërbimet sekrete, që ka gjasa ose aspiron si pas New York Times të bëhet sekretar shteti, edhe Trumpin, do të thënë, që është i përfshirë direkt, sepse përvenç dhëndrit e tjerë, mua më bënd dyshoj që kjo mungesa transparentës, kjo dëshira për dhënë tokën publike, etj., ekziston riskun që të përdorë si mënyrë korruptive për të pengu nesër SPAK-un, për të qimentu dhe më tepër pushtetin e Ramës. Kështu që aty jam dyfish i shqetësuar për tokën publike, po i shqetësuar edhe për konsolidimin e një njeriu që nuk qëndron më me legitimitet brëndshëm, po qëndron si këta perandoria osmane, të cilët dikë të administronte, ai i shqiptari ishte, po s'punonte më për vendin e vet. Kështu që ka shumë shtresa. Pra ti shikon që në qoftë se Trump zgjidhet president, ai do ta ketë si protezhe të vet Edi Ramën, do ta mbaj me çdo kusht. Do ta lë rahat. Do ta lë rahat. Korrupsion politik, nuk ka që thjesht. Nëse sot SPAK-u me mbështetjen amerikane nuk po e lë rahat, nesër do ta lë rahat. Sepse mendo tash të kesh sekretarin e shtetit dhe familjen e presidentit të përfshirë në një biznes të përbashkët, që duke a dhënë pa transparencë, ai ndoshta edhe s'e ka fitu. Se ky është problemi i mungesës transparentës, sepse kur bëhet me konkurs të hapur publik, konkurrenti do të fiton me vërtet. Kur e bën ti kështu fshehur razi, atëherë ta jap ma jep, më kupton? Konklaviten çështet, konklaviten interesat, kështu që në këtë pikpamje jam kundër, pra jam për disa arsye. Qartë mendon? Tani